pra vazhdon familja e Dajës Arab. Këllaj. Familja Mutishi. Kosova! Hej! Hej! Allah, Allah! Asha, asha! Asha! Edhe Nipi, eksa për familjen e Dajës Arab. Paso. Në zati për familjen e Dajës Arab. Edhe për Mametin special. Jaldesi, Sudarica. Eksa për nënën e vetë. Faleminderes, një njëre shalë për këzime. Loja Shamitrovisa, a dhe prizërën Marra, Marra. Unë të! Kësëra, Lipi për dajën e vetë, e të për ingjën e vetë, në gjallëve me së nëro, për një dresë. Jolaj, është a... Mos kom rajtë i zeme, atë kom ma shru. Mos kom rajtë i zeme, mos kom ma shru. E shpirti të hates, apo mjen me mu. Shka të thate, e i me një gu. Besimi, për shoshin e Dajës vet. Dhe për rapin. A i kësa për rapin. U shëndal më lullonën, ka mërdoja hajde të një pivete. O malishën kongën. E njërin Miku Fjerdi, për shoshin e shampionit. Dajën e rap. Mishasia për dajën e rap special. Mali mindires Lini pra Latifi nga Prizreni. Pashtu për vjerën për gjelinazën special. Hale, hale. Me të kalzuve rapo në gjatë patalica dhe rapin. More se vdalije, o ku shka dole man me para të iksije. O pas ka vartoja dhe një patetije. O ka vartoja man mi miknon shakova edhe së shkollaje mi pas ploht e kata. O një bëjkvila man, që rinë një teke. Po të akhlaj këdhaj, që shë koma dete. Bako po jam zjemo, a po të kalli krete. Mos mua frëngate, son testu me të preke. Moran mi të romice, a i rame mërsetese. Një petaj o son dem, a t'i këta një bilbini. Son të me ka martë, lavi jemi Latifi.
Ujke shikma hale Rrugës Landovices Lashta jam kam knuo Djalin edhe qiken Edhe priti fjato Sikur mitronesi Tashta me mirë nëse sote Lesha ti kisi kseti O famon Kur do nga të shkodat Aj tara para Se qishtu Om nga ka rrit nona Ta e qike Ta e qike Nona i non Për hadet e mija Rëngjë piti E nga ton lasnija Do rinë shërmoni Do ne va me rik Do volë mi trovise Sa vete lumë do rap Beto jetë rap Ka vazhtu e A një pive te Zot i vashte A pereset E ka të ndalu shok Do në më kalu lotë Lota, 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 lota E hajta java rapët Mosem shtilo djot O vetu si tofët Mosem shtilo djot Hajtë Dola të mullini E do të koni hajde E ti me tja shestimin Ajde Lajta jene lara po solëve Këdo një për shefe U po jakron dhe shati familje në vet Nuk ashti Muhammedi La me këdo kanë shie U po vazhdo në përdoj një bitje Jeli Lama, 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 lama Po, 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 po Jeta në poshe tri, gjelgi Stane në poshe tri U shurë salë të li Ka i godë shaj me pi Sot jeta shkaj Një bere që U pas ke marë të një pi Sont en banquete de le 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 Teşekkürler, teşekkürler Sağ ol, teşekkürler, teşekkürler Eyvallah